Në Tiranë, Ministria e Shëndetësisë bëri të ditur se ka shkuar në 42 numri i qytetarëve të prekur nga COVID-19 nga 38 që ishte një ditë më parë. Dy prej tyre, një mjek dhe një infermiere e spitalit Shevqen Ndroqi, kanë rezultuar pozitiv për shkak të kontakteve me një të sëmurë me COVID-19, por janë pas simptoma në gjendje të mirë shëndetësore dhe të vetë izoluar. Nga 27 testet e reja tek personat të dyshuar, qytetarë dhe personel shëndetësor në 24 orët e fundit, u konfirmuan gështu edhe 4 rastet e reja me COVID-19. Këto rastet e reja ju shtuan Tiranës, pra nga 22 dje deri 26 sot, nërsa qytetet e tjera janë po në ato shifra, Fieri dhe Durrësi nga 5 raste secili, nërsa Lushnja, Elbasani, Rogozhina me nga 2 raste përkatësisht. Në total, deri në këto momente, janë testuar 532 raste të dyshuara, dhe prej tyre janë të konfirmuar pozitiv me COVID-19 vetëm 42 raste. Nga rastet e konfirmuara, në Tiranë janë 26 raste, në Durrës 5 raste, në Lushnjë 2 raste, në Elbasan 2 raste, në Fier 5 raste, në Rogozhin 2 raste. Ministria e Shëndetësisë u kërkoi qytetarëve të tregojnë sakt nëse kanë udhëtuar jashtë vendit ose nëse kanë familjar të tyre që të mos rrezikojnë personelin shëndetësor dhe të mos shkojnë nëpër spitale për vete apo për vizita tek të afërmit, sepse kështu rrezikojnë edhe veten edhe personelet shëndetësore. Zëvendës Ministra e Shëndetësisë Mira Rakacolli tha sot se në spitalin infektiv janë shtruar 17 persona nga Tirana, Durrësi, Fieri, Lushnja dhe Rogozhina. Tre prej tyre janë në terapi intensive. Vazhdon 66 vjeçare nga Lushnja, 61 vjeçar nga Fieri dhe një 50 vjeçar nga Tirana. Ju informoj se gjendja e njërit prej personave që po marrin në shërbim në terapi intensive është e rënduar. Ndërsa pjesa tjetër të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente. Zonja Rakacolli shtoi se në Institutin e Shëndetit Publik janë testuar 17 vetë personel shëndetësor, nga të cilët dolën pozitiv me COVID-19 vetëm 2 vetë në spitalin Shevqen Ndroqi. Edhe pacienti atijshëm aktualisht po trajtohet në spitalin infektiv. Janë testuar gjithsej deri tani 532 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv 42 raste me COVID-19. Qeveria miratoi një akt normativ me masa të posaçme për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të COVID-19. Masat që u zbatuan në Tiranë e Durrës këtë javë do të shtrihen në të gjithë Shqipërinë nga e marta e javës së re. Shqipëria ka bllokuar sot të gjithë pikat kufitare dhe udhëtimet me vendet fqinje, si dhe ka bllokuar gjatë fundjavës qarkullimi rrugor, baret, restorantet dhe ka mbyllur sistemin arsimor për 2 javë dhe të gjithë objekte, stadiume, kinema, ku ka grumbullime masive të qytetarëve. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.